me hard babi me gjithë që shto shtri cilo, dhe vrat. Dhe përshet zhe të mirë i bitë. Qa shto? Qonë jo. Më në gjipullin. Kallë. Më lunë lëpëdore. Bëmbje. E di, e kom një shumë herë këtë sen. Nu. Pasha zërti lëpëdore nga që po ta. Ti e që i kërej. Unë jëmë djali ri. Ti që i ke mirë. Unë jëmë djali mirë. Ngoj që të sen. Unë e kom aplikun për puthën, po së më kanë pranu mësa ty përshka ishën pak me njofsh. Qëka po ta merë me një takim, dy minut shme mu. Okej, e që api shkruj babit? Jo, të më pida. Qëpare, babi me zbe hajgore, jo babin, le babin. Le babin, lepidore, dollam veç anë ti ndork. Edhe knaqëm se po do me kriju familjeve ty, lepidore, se më lujtë, më kallëm tre nëve. Nga, ti e djali mirë. Sës! Uf, zëtë da një shajfen. Nga më detash. Lepidore, veç falj pak ma të vokel se për na i vjena i zhuti e na hen kalash krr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 
po më pëlqen kur po fol si çaj djali tjetër e jo çshto si femë. Si Azizia? Po. Po më fol se kam vënë në lepidore. Sho jetën um lujtë, po sho zotin um kollë. Do me po një familje strang me ty, me rrit familje, me kriju familje bashk. Se je e gotë, e ki qofën e gotë, i ki flekte ziza, i jeti gjusht si krate, ju si këtë tu në atë cimilion me të borda. Posh, zëtën lepidore, dole më në ti në dorë, ama në mundësi se se më lujtën të këtëra në vërë kretë. Okej, veç edhe babin duhet me marë. Ba qëfare, babi, qka pa të vynë, babi lepidore, le babin, le babin në punë dhe veta. Se në me thonë, atë marë hodhen me veti, atë marë hodhen me veti? Po mere, edhe ma mirë. Oj, lepidore. Dole veçën e ti ndonë, o ne brej paguj, 5 erë, 10 erë në boft, o ne paguj të hadreqi se më lujte më kaule. Posh, zëtë lepidore, do me kriju familje me ty. Ngam, plës, ta dhe mundësin me helmu konautën. E kam një grot vëllot, ma dreq, ma thi, ma aukëll, ma eftëft, sen, së është ullëta, gjegjore që është ajo. Kërkan me në këtë dënë, ta dhe qëtë mundësi, posh, zëtë lepidore, mësë më rëfëze. Okej, veç dosh me full si Azizi. O, fulli, të në ditën si Azizi të hongsh, lëqken, së dytullë më të ndrejk, a bo? A bo, së më rëfëzëllë, betorë, së më lujtën të ranurë, oj, këra otja jam. Rë që që atira, oma? Ue, asë hongë? Që jam thjeri drejnë ushin dark, bab. Që pa thru, bre? Po. Që është dark me hongë kështë? Po. Dark. Hajde veç pak kështë. Qo. Qka ti, me qiken të më kilë që i but? Velmaj se për të hadreqi. Për, balilot, për mënej, adin, mënej për dorin. Fol si qaj tjetre. Fol mërë se të vras. Nga mlot. Për i me poshë zëtin, nga mlot. E ke po të qiftet në tik që me rraj grune vetë, e gjumë për pjetë, dhe në kur binë poshë, binë si tigra. Qështë të përkam qef edhe në me lapidaurin. Gëm, a ki përserezisht, a vesh kështë me bëhaj gore në ditë? Përserezisht, për cilot. Përserezisht, në. A për një labin e kërë? Kapë. A keni tokën knej kanona? Po.
E pas kanë tokën e nonës që thojnë lot. Atë shkojmë tokën e nonës që atë qesëm rrethen, rrëthojmë, edhe nisëm aty një zgradalishte, përpjet. Katën e pare mërë ti, dytë në ne. Të tjerët, i lëshojmë të tjerët. Hm? E ti... Moshkull falës. Apo nëndja, që për në një kategoria ju? Për shembal në butik, grove shtatë zemë. Kuk, kuk, bina, ka bina, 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 ka bina, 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 Spanejshete, ha? Spanejshete, ha? Ma i më gëmi. 2 minuta ke najt me qiken ja shpërlove trut. Pa 3 minuta, 4 minuta? Ue, ue, ue. I ka gotë gjyshit lot. A ma ki përmu grejzen? Po, pa. Bima? Nga minë që pëtë thamë ty, qukë e shkër shpeshë për të hadreqi. A për një që pëtë thamë? A edhe mos shëtë të më hinë lajvë aty me nejo të punkës. Qukë e cëtë. Që është më të utët? Këtë me jam të utët? Lotë, që t'ja mollë në mi kokë, unë e këshyri apo me e roko. Cëlla të është me e mollë dhe që ato e roko. Eshtë në shtresëm. Në gjujnë modë. Nga më ti, këllësh. Do është më më thikë një konferencë për media, për pavarësi, edhe me më organizu një lëvimit shure për ndetë pavarësis. Pa, për që lotë përse dhe pavarësi, e mërështë do është me përshu, këtë festojnë një qyshë. Nuk. Nuk e qip, nërët, ma, me, festu. Këtë atë vjetë qajtë nga hubë, duhet me kompenzu. Që organizema një lojë mitësërës e për të hadreqit? Pa me kanë mërganizu më reset lojë mitësërës e me të bënë henga ure? Nuk përna interesan, qush kam ledhe krejt halat e bijat edhe bënë një kip? Me kanë drush e ves dikë është i full shqip, që e më nësi? Pa qëmë për të hadreqit, qëmë? Mollën mi krye! Tase, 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 tase. A të organizoj, në luj me sure me Real Madridin. Po shfar Real Madridin si për të hadërishi? A një grumë me... A grumë me të vëdre në usin? Ua, bana me kanë dush, veç organizama një luj se të mitë sure. Që edhe kjo smet, këna me të shku sonda me të hongë një dorkë të mirë në planet në gjilam. Mirë, që të dojnë në lopë? Elëm, belëm, belbasia, sara, sara, komadia, heq, biq, akrasniq, qito, mërë, qito, heq. Heq e kishtë në vogël. Që ki e dresh? Gërë në gërë në qito lotë? Shpollet letori me i mirë me plet merit në Superligën e Kosovës. A është pa dyshim me meriturit për këçmim të madhë, Suat Recepi, i cili ka kontribuar shumë në klubin e Prishtinës dhe ka shënuar plat 25 gola në Superligën e Kosovës. Qërë mëre Suaudi? Kujtojmë që Suaudi është një kësish lejtori me kërkuar në Superligën e Kosovës edhe me gjirë. Qëka
çka? Çmëre çka? Çmëre se votë dio Levlota nipet. Dio Levlota, dio Levlota që kon të pisë peshkun në sulfër edhe që e ka pas ndeshku veten. Çka ka thonë bre? Dhe lavon, çuçi më thet. Brishtin po lulën 25 gol e paskallon 20 loj. Edhe 15 asiste e paska. Bëtë se lotë, që të përshkruun këtë, o nëse di. Bëtë se bilak, pëse së përbën që të guzën e për me pak, me fry. Që është pa thonë, vlashka? Pëthem, që të guzën e për me, me fry pak. Rem në lidhja, vazhda lotë. E, si jo, dhjem. Që e ka thonë, Allah i lesohë të paska më rikë që shto, ha? Kuk, e në më atëherë kërë e këm pas largu e di që më e me fëtë bëtë, pa e nuk e pas në di ty bje që pas kam rëj. Ka kam i me thijin klëb. Pa ne me asko aje telefon. Pa ne me asko telefon. E, që tash e di kanë me thirën e. E, që tash e di kanë me thirën e. A pe vrejn lot qysh pa ti për sëri ti fjallt? Shuj. U e dhamë, që qabone. He, ngëm, gjo më bre një lidhje, një kontakt, diqka me sotin, gjolin e vlotem. Alokacena, di shka për. Uar, Prishtin e di që o, pa kua nuk e di. Hajt për të pres, hajt. Qërë këndër e? Pa si lot? Këtën përtojnë për thënë që e pas ka dhirë sotin edhe në këmptaure? Qërë ka thërë, bre? Që e zive të në për që të për thët? Kukë në në në. Qërë me alokacione? Ja, pa shkaj me marë në klëmë, qupina. Bacilot, e thira konferencen. Nga më t'i kitar. Unë shkaj edhe e bëj buzën. Se kam gajle, po ku hente. Për pëcini pinaju që thasht të si laf. Da fjallë nuk thuhën as si laf. Se t'zgarra viti për muri bëks. Tani shkaj e marë bagerin, i thamë shame qit pjes. Tani shkaj në fësë ka, marë tre talë. Ja, ja, pene, shto? Tane e thirë një kompani e nisi një zgradalishte për pjetë, 13-14 katë. Une me buzë të frime, së gojle, a ty të harrohet emni. A shkaj të bëj? Pa, që pinak, për mdoj këtëm kesh këptëve, se vi që tharë. Qysh tha, vlashko? Për mdoj këtëm kesh këptëve. Pa, da, pinak, e qo? Që po dalë për dritarës, lot. Ja për kur nuk besej se dështë fejste din edhe aj vetë. Pa i bet jem valoj për një lotën një. I pa pare shiku shumë është aj si djetë. Jo për qëta është vjen a jep në i pakëshishë edhe në alë shrepi shpije. Eh, Allah i le halos për një lotën a. O valoj kini me mojtë servitje edhe sëtë si qdo ditë tjetër që kina mojtë. Po bre, po amo fest, orë sëtë pavarësia, burë. Ti shkona i fest tjetër, thët njëri, po për qëtë fest a i ka luftu. Bile sëtë do duf me në lot lirë. O, ti, Jaran, ki me mojë servitje si gjithë ditë tjetër, nga më qa po thamë mëne, e ti këzohë me këqu ditën vish me servitje sëtë. E, qka në ashtin tjetër se anaj? Qka në ashtin? Qka së në ashtin se? Po, qka dhe qka? Qka, që ti me luna i luë, që qka? Qysh, s'kejna lojit ligës në sëtë. O, nuk është veqa që thjeshtë e organizajnë lojë me cërë që të veqajtë? Va djem, o krej që ka di mi thonë është që nuk kini me jetë sëtë pas rëvitje. Këto e kam pi përvojë gjithë në vëqarë që e kam e tonë. Jo, jo, i lujtë është taj, mire kori në uri. Shë kam? Kallim! A, që po më këshyra verë, mësë të ka po marak me ta thuj krytë për tavëllinën. Luj, allën e ki! Sëre mu si ma i minë kësë e me gjemë, si atë Recepi! Hade Valosh, hade latë e Recepi, jepja, ullë, ullë Valosh! Mullë, Valosh, të? Jo, që, që jetë anë, që pitu, që pitu, që... Kësho rritë, kësho rritë, mjë hi punëve të qia! Që është kam Valosh, a e mirë, që shpet e i kalanë? Që e marrë, ku e besuat? A, që Valosh, që është të poshte për pjesë, është të merë u vetë qia... Kësho kjo Valosh, a o sa glomë? A, kjo? Binau kjo, shë që jemi? Ku, që është kisha kjeshën të madhe qëto? Që është jeni bineq? Që kjo është djali vlau të tëna? Pa, kjo është sotit.
Gjallë voltem fajkut. Qërshene, a i një mirë? Mirë, mirë. A pa më i bëhë një i dare? Pa, pa. A më i e kalu të këtë dimen? Qërshë e kia atë babë? I ka dek boba. Pe i qkafet? E ka vro vetën. Njeri me men krye. Unë jem kunder të shtenave sporadike ndaj vetë vetës. Pa ku me dit, i ka dit a i pun të vetë, ama mirë. Nasht a i ka rot të amën. A keni na i fëtët gjenozës? Jo, gjenë jam, në lësë pëtë hadrë i që. Pa, nëjse. Pa, qa bo me ty i sosu, qa më dojë dhe kështë, qa bo në i në rëgë vetë që jesë, anë. Ala, balesh, me të kalzu drejten, të edin që une kom vujt shumë këtë jetë. Shumë kom vujt, balesh. Më pëlqej ke qashtu me vujt, shko isha me një qësho, isha vuj, isha saq, më isha. Edhe që atërë kur të heke ti dorë pe i meje, në në që më leqite. Që atërë, unë e rashën depresion, fejlë balësh. Shumë rashën depresion. Edhe një ditë, shkova të vuri babës. Edhe Anisa, e koj, loti, nuk ma pret ke balësh. Tu menu e të fiqiru, dikur thash, që shmëraun e migjen për ty. Thash kriminel, vrasës, babën qasje e kompas. Thash, që ka komune që ju goj dojve, pëse zgoj kam i gjallar, e të mërë një farë forcë, një farë fëqie, rëtë të për mdjela vetën, e tja kom një që shto të hiru vetë shia, allë e në thërë shasa që mojsha, poshtë të përpjetë që ka s'ko maru balësh, ta një pa njoni që pëdi me lu futbol, e murë, op, kur, tër, mështini me lujtë për Prishtinën, që kom bon Prishtin balësh, veç meri për talet që përshkrujnë për mu, kërdi kom bo të dhon gola, që bon e ti balësh? Brava. A, rrit dhe lukë me një rrugë të shia. E, gëmë Balesh, unë e morë, me të morë edhe më këthy të FC Lotër. A, jasë moj Balesh, nuk guzoj për plisave, nuk moj me të rathu, në luj për Prishtinën. E, ti dihur, unë e për të thamë, e morë me të morë. Këtën të ja po arre e gjonë i këna ia. Gëmë Balesh, mas pari fjallën gjo e hek për i fjallorit. Balesh, nga parësh, po, ti mu më në mbjerë që plakë, se one së më takthej dorën, se të kom balësh, të kom mi gjësh, ti më kjerit. Po, për me marë, dush me folë për menagjerin, po, me menagjerin tem, e aj me të kaldu që shë puna transferit, se nuk është bashkë që shkollaj mu me marë me transferu pe ekipit në ekip, se ta shimë bërë shumë lëtari malë. Qullo të ethëm, se s'pas ka sen pe këtohet, mja këthy lafin mi gjës, u presh rinia krejt, t'ka rrit. Ka shkollue, e ti mja këthi lafin me thonë s'moj me ardhë pëj menagerit. Edhe që ta e njiva. Ku Balesh për shumë për folë ka qky? A gjithë që është të folë, a? Dheve balë ti këto. Balesh, ti e djoli vlote, djoli fajike, dhe ne fajike në këmë posë vlote. Masëm he fejlët i me menagerit s'menagerit, hajte me bolin edhe këthejum të FC Lotër. Pasha Bobin nuk gudzoj Balesh, nuk gudzoj pëj menagerit se më qëtë në gjë që më sakaton. Pa në therat menager të hamomet, bro. O, në balon shqe fëthire. E që më së bënë nërë vazhde. Qa i ka thu, bre? Po, zutin a ki për i me drenush. Qa i ki për i me? Po, a ju thash, o djem, bre? Një bre latën e dijun që a bënaj. O, djem, vetme që të didur e organizova mitësërin. Që të këni me lujt në qitë fush edhe në qitë fteft. Pa, që jush më rënë këtë farë fte uftje? Së të dhëste edhe fejst, që jush me lu mitësërin? A e ka kur dit? Po të djaull, pa i lotës, qka për një pe lotës? Pa i garante ka kur dit? Që garante, pa e ka kur dit, nërma që e ka kur dit, ja po këtë të shtipa di ove me lullu i mitësura, që po vetë? E kam edhe një lajmë. Qka, drenosh, fa lajmë? Qka? Drenosh, fa lëmir lovë jam. Rinerd, fokusem në butën e pëshme. Qka për fol drenosh të mjëte? Sodi! Qka, Sodi, qka? Sodi, ka me orë me lujt për FC Lotër, u shku Lota ka morsed. Sodi? Ty! A ki fjallën për Sodin, letorën e Prishtinës. Për kresht për atër për fletë drenushi.
Balosh, sa biti është menageri jam? A jam ondër, mëne. Ja nuk je ondër, masht je und. Se kë njeri troshka ka menageri këti djallit të shvlaut tan. Përdi, bina, përdi. Qysh me bal, këtë njerën e ke se ke bo menager tonin? O, Balosh, kjo nuk është veç menageri jam, kjo i ka në menagem edhe 26 lojtar tjerë. Sa bitim ka marrë më ka shti me lujtë për Prishtinën edhe më ka këfilmi ka dhonë kom. Përshëndetje, Lotë. Se me na pas bërë dikush të bëra. Se hire, Lotë. Ka përshkojmë për na delë për para. Mas është voqiqi. Ta vra këto për mdo këtë badi hava. Në Kosovë bonët tonë në njëri i trash. A i këthejmë i temës për qka kemi ardhë? Sua doja me të rëgoj që keni kërku të ethe latën. Po më vjen kes latë, po për momentin nuk i keni kushtet me përbalu transferin e suadit, i cili për momentin është lëtari më i mjën e likë. Shëmë janë pishman që ishë një të kongratët e natë e gjashtëna. Kërën dhe me të lypët të telët markë me dalin në Gjermani. Kemë dhullet të të dhejda me një gërtë pëmve. Është liqës me gjithë dhe porët. Pa dy ditën e kisha pa hongër bëgë t'i mullë pishën e ftyrë me e gërtë pëmve. Që të jo dosh me të vërë. Që pasë sinë herë ke përmenë këtë mua betë, Lotë? Uf, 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 qëfar gabimi pas ke bërë, Lotë, që nuk e ke vërë. Do me thonë undë nuk këkshe, që shë jem të e pavënë. Nare me bëna kësë pëtë hadrejë që pëtë vërëjë. Lotë, nëse i interesum me morë suaduan të FC Latuja... Që ki me që me thonë suaduja, FC Latuja. Po që është të i thomë në Lotë? Atërë jënë disa kushte. Kushti parë është, me mi këthy paret prej 275.000 euro që mi ke marë me zërë. Edhe atërë du me mi këthy me një interes të akumuluar prej 10%. Kushti dytë është, me madhon mundësin me organizu një mesh të boksit me binokun. Edhe atërë po du me organizu qysh satë. Ja, satë nuk mojë se kam lojë me cërë. Këshirëm në e dhe tjetër. Po, shumë letë mundu me abo, Lotë. Mundu me organizu në pauzën mas pjesës parë. Edhe ti nuk shquër shumë që i fol lojtarëve, edhe nuk i qka i thonë, edhe mundu me shpizu se lokacioni ku mundu me organizu meqen është afër stadiumit. Kështu që kjo është Marveshja, Lotë. Mos harro, Suadi për momentin është një ndër lojtarët matë mirë në ligë. Kujtoj kualitetit e ti qka kështë mujtë me bote FC Lata. Me i thonë për... Ta në ne i thamë bina unë këtë hëpë e meqin, bina unë këja hupë, edhe të dëmëtërët këmë bëj pesha. Pa, o kry. Pa në dire të latë. Jo, prejtë Balosh, ka dalë halos së kry halo, edhe unë i kom dë kushte, Balosh. Po, i kom dë kushte. Ajte për Balosh, fa kushte pas këte? Unë e Balosh për shambull e du rrugën 6500 euro, bruto. Se unë e kom qef Balosh mi pagu kontributet, edhe në qëndërbrojës nuk luj, asë në mes fush nuk luj, Balosh, veç në sëllëm kom qaf më luj, që aty me shtikomen edhe me dhonë gola. Edhe tjetra që kem pjesë dytë, në minutën e 70, Balosh, du me mdru, se une nuk moj me lujt 90 minuta. Këtër me balë se, ti e djoli vlo, ta e mëne, ty e mon me të mon, se s'pe dje e mor Ibrahimovicin me ble aty. Po për momentin, Suadi është Ibrahimovic, kujtoj atë? Suun latë, shkojmë masë që ne i komet kalzu diqka. Fëllë, Binak, fëllë. Ja nuk moj këto, dikon tjetër do të me konë, është një këshilë. Ate, Binak, fëllë që dhe mësëm që t'ja është, fëllë që dhe. Nuk banë me na pohë kërkosh latë, shumë më rëndësi është. Azo, djemë, do më honë u kry. Për ndjerë, latë. Su, do shmo është tash me mundi, se kam edhe në konferencë për media, edhe në lëjë mitësure do me të shtisit. Ani, Balosh. Hajde, Binak, hajde. Ja, ja, ma që anë e do. Hajde, Binak, a po të përshtotit që ty? A nive që shëllif dhe i ke lotë ato, thot ti të është mantella i samdaris. Me që to kushte që po ti lypin këta, garant një lojtar të samdaris e kështë ble. Se niva që ishin shumë kesh për para.
Samdaria i ka lojtarët më të mirë se Interi. Samdaria trajner s'ka, e ka një të kesh në farmajmoni. Si po thua ti latë, hm? Që e bebe në kom për une me ma thonë që të marabet? Ja, diçka tjetër kesh të thonë, po harrova. A shkojnë ama që ne i nashtim kujtohet? Oh, abe... Nashtim kujtohet edhe kështo. E që është drenu është të rrë, na im konferenca, ha? Po i valoj që të tha leuta. Djem qërë bëut, a o lëdhë, që është ka lëut? Paj, që ka pak ti be? Valoj, se keni leta sija, po që a me bëmë punë e keni. Ate, që s'ka një kohë vetë njëu këshyri fallë në djenë leuta, ha? Jo, falinderit, Ranush. Rë, kërë, rë! Hajde, bëjnë lovë. Rë, fist, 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 fist. Sot ko fist, e ke Shqipnia, në në non, në mëndi non. Ullë, ratuvit, ratuvit, ratuvit. Lata, mujna me vazhdu? Pas qyrë, së mujna me vazhdu. Hajde, shkojmë për 5, 4, 3, 2, A zëmaj në dame në të herë. Urime, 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 kjo pavarësi e Kosovës. Ek zëvë shumë krejtë, se shumë këna hekë për me orën këtë ditë ku jena sëtë. Pro, duhet me festu, se dë mësë bashkë lëftetorët, se edhe ta kanë hekë shumë për me orën këtë ditë. Kështë që duhet mu bo bashkë halo ma shumë, se arë mikun e kemë të dera. Duhet me najtë gati. Duhet mu bo halo ma shumë bashkë me doshtë njën i tjetërin. Për këtë ditë modhe, për ditë pavarësis, për ndërë pavarësis, e këm organizu një ndeshje mitësure me drenësh. Me kanë e këtë organizu? Me kafe drenosin. Që me ka thonë, bre? Kënë e dhe të cilot. Pro, për ndërë pavarësis, kena me lujtë në lujtë mitësure me kafe drenosin. Për, e kena edhe një zëpalajnë tjetër. Sët, Kena bo marrëveshje dhe kena transferu djallin e lotem sodin të FC Lata. Falë boli t'i qka. Ja, Balesho, ne s'kom nevoj me folë se për mu folim veprat. Veq, pjavoroj krejt shqiptarve ku dhe që janë urime pavarësin. Fëni, fëni dhjema dhe tjerë, fëni. Urime pavarësia. Urime pavarësia dhe të jetëni i sëma të lumëtër, të jetëni i sëma hepi, të keni vetë. Fëni, në të? Urime pavarësia edhe prej me, pavarësia Kosovës, Ekzofshit, e saj përket sotit, jam i lumë të në që u këthy në klub të na, pa besaj, kam i nimu klubit shumë, pa besaj... Shoj, mirë, babë. A të foli edhe unë e diçka lotë, se sot s'kom foli, hes, shumë pak kom foli. Zdini me lotë, e ke vrejt, sa pak kom foli sot. Po, getë, më kanë hargju lafet. Asë një sen sot, se kom lidhë. A në vishë, delë bëjmë tejnë, bëjmë nuk i nevoj me bëjmë gjithë mund para hymi e kështë. Delë tejmë. Në tejmë jam. Kur u shpallë pavarësia Kosovës, u konë shumë ftaftë. Zdi që i mahët në menë qasë i ftafti. Qpajke? E pa të mpru një tërtet madhe. Pa ta dalë me këllicë me morë tërte. Se fërtë më pëlqenjë tërtet lotë. Në në bëjmë se mira, mira. Ja nuk e mirë, nuk e kryva halo. Se deshta me dollë të receta e tërtës. O, bina, nga ljo bre burë, nga nëse për ti desa në këmë të gjithë të konferencë. Më falni, ja, mu imi abo një pytje. Qështë e keni transferu Suadin kër është në bylla fati i transferimeve? Për që tem kësha folë, une. Ja besës kësha i folë për rrëtërës që të. Po e vërtet është që është byll a fati i transferimeve. A po hanë hamburgera të shumë? Mirë po, ne... Me majonez po, mi mush aty si për 5 veta. Dupër ne kemi bërë marveshe... Me vo, pa, njo atë, njo me veti. Zotë Binoko, mësë më bëjgot lëmë të. Tani shkën në shpe, ju thua aty në të shpes, sen s'kom hangër sët, sen goj s'kom shtet. Mirë po, ne... Tani qohët ajo non, me ta prej një këngj, krejt për ty, mufte krejt. Shëm të kam bënan jetë aty, pa gani keq. Pasosi faraonit. Po vazhdim, po bëse, fandirë, zotri Binoko. Mirë po ne kemi bërë marveshje marat me FC Lotën, por kemi vendosë që tash me bo publike
transferimin e suadit tek FC Lata. Kur bre, ko ka kry ma heret? Binak bre, për nani bre bur. Qysh ma heret, far kry ma heret, për nëse dhe mora vesh që kylun të Prishtina. Edhe shkyve mora e për nëse, sa kena për marrë veqin. Lata si gjithmor me humorin e ti. Fandirit shumë për kaq besoj përfundon kjo konferencë për sot. Fandirit miru pafshim, ditër e mirë. Set kofis, e ke Kosova, njën mono në të video. O filazin, huri me pavarësia dhe njëherë, e këzëvëm shë kjetë venë. Dume njën i tjetërit. Qënë djemë se kina, lejme i sërë, qënë. E, pive të pak, pa, se së bo pa e qilë pak. Mira, nale, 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 hajde, hajde, hajde. Asë u tjem. Qa kipe binak? Benzej hunën. Asë u tjem, edhe pak janë njës ljuja. Dhe më honë për hotet pavarësis se dhe këmë organizu me këfit drenonsin ljuj mitësure. Për, kjo nuk të më thonë që nuk e këmë kërdisë. Se e këmë kërdis, nesh 4 plus. Dhe më honë do të me fitu edhe në pjesë parë, edhe në pjesë dytë, edhe më honë 4 gulla. Se dija mujna për trener. E tjetra, sët e këna pru, sotin, djollin e vlotem, e këna transferu, ta shetu, tje kjo kam i mbrojt në gjyrat e FC Lotës, edhe dojt tonë me pasu edhe me lujt për sësun. Nga më një djemë. Unë e veqën 16 shri edhe du të paso ma të ollët me mqu. Jo me mgjuj të patë nërët se tani po du të mështu me vryra e sena, apo më kuptani? A e që është të mëjë dhe dhe unë? A dhe kur ta lidhë i shpullë gojës të kalëzëj. Pici muli njerë, te po folë atë. Jo, po ta luk jem një arro shpullë dikujna. Po, djem, doj me lu edhe me pasu për sotin. E jo mos pasëni e folëm tani. Hajde ta se janis luja dhe pak, hajde. Lot, a mëj me fulli qka është me ty? Falë njërë, qa pëtën? Jive, po kam qef me fulli, veqë në ti. Falë njërë që të mësëm shërë dhe qa pëtën? A kishë bo për Lot, kam minuta 60 me zavën su mu, se kam një farë punëm dhe të mejtës. Qka është? Në teatër, bre, Lot. Qka me teatër, fëllë, se ju teatër të mësini vesh me shkua nëjna me shliru veriun. Se ju artisat që sejni, keni zamër. Kot nini që kot razira jo menë zispetën me shku me shliru. Ja, është e vërtet që kena me shku mu vesh për e kena proft kostume, se në kanë thirë në Gjirokastër në festival teatrit. A bon, Belot? Qysh bes pa t'je morrë? Njës, shkojnë për lufta me luftu. Ushtarët e fesë kësë që hënë gjasht e dinë është ushtarë. A jë me teatrë. A moj me ndërhy diçka? Ljuj nuk munësh, hajde në pankin. Djem, eslin ljuj. Hajde, shkëndrëm, bolit, ec! Hajde, djem, hajde, djem, hajde, lenja me një sotit të pin. Qashtë, hajde, qashtë, bravo, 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 bravo. Kuj të shkuti? Ljuj. E ma shfa ljuj e ti në bon krezerë dje? Pse? Qysh pse? Pse po du veç, është e sans të kam ty. Klubi jem, investim jem, qa du baj? Ato e kanë gjollë blot, ato du mesh një ljuj. U ljuj le se pa të adreqë. Hajde, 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 ma gjoll, ma gjoll, ma gjoll, ma gjoll, ma gjoll. Mës harrani me pasu për sotin. Qashtë të bolet? Ti vish njëzës bolet tani, qak? Pësë ndi ti lot? Që i ka bëhet gjon këtë? Mi largu dyshimet për meqin e boksit sët. Edhe... Thashtë kalzoj që meqi është me ka 300.000 euro. Duhet me fitu binaku. Ata ndresh që njëre në keq. Ule që ti mësë qërë se pëtë vrasë, ule. A moj me ndërhy diçka. Falë për binak që pëtën. Falë dhe binak. Qka me falë? Qaki për binak, qaki a the vetë, a pa me ndërhy diçka. Pa. Pa një falë. Ja vesh thashtë sigurohë na moj me ndërhy, kur të më kujtohet diçka. Oj, në unë. Balush, kësure që të thunë! Hajde, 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 balush, qe, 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 hop, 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 hop! Hop! Bravo, Sosu!
Bravo, bolit! Tu, cu e nëmë të valetarit këve bon sordi, ha? A përse lot, a përse qëfar kvalitet e kon sordi, thash që nuk je gabim. Rëzet nia, babre mull, qatë tjeti me stash aftyren, që pëtë adresi pëtë vojtë dhëtë nësik tonë këtë në burra. Iri i keq. Hajde djem, hajde, ma gjoll, ma gjoll, ma gjoll, qashtë, qashtë, bravo, bravo, halo, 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 jepni, jepni, jepni. Qek, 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 qira petë në fësajtë. Rine, hajde, hajde, shtë, hajde. Hajde me ma shpesh që pëtë adresi. La i le që sa vjetë lumë futbol? Qëllitë. Qëllitë, ha? Po. E sa të herë që pëtë në zanë offside? 5 vëllë allotë. 5, ha? Po, 5. E pëse përren që atje? Po ti më ke thonë allotë më nërë atje. Jo, e përdi ju në pëse, po kalëzëm pëse përren. A, po me dhe gullë për allotë mi marë 5.000 eurë atje, dinë që ke marë vishën atje. Po dhe për kjo lujë mi cëve nuk vlenë. A po harroj për dole. Ko e ki venë me najtë? Me s'fush. E pëse përren që atje, po? Po që bëllot pëse përri tje kështë shumë letër atë gjoshi me najtë në sëllëm. A ti e gjoshi, ja? Po po, dhe. A një hecë këtër, këtër edhe me pasu për shosun. A në ngam, e kam një ide. A të këtëna vlo pozitën ku më bluj gjithë me s'fush, e marë të upin mbrojtje, bëj sëllë mja gjyë sotë. Shumë, unë e kam një ide. Ti e rrinë me s'fush, këtë e është mbrojtje, marë të upin, e organizën me s'fush, edhe ja gjumë sësus. A bo? U bo, bo, lotë. Hecë, po të atëri, qëtë, qëtë. Hajde. Që që hupi? Këtëno, hajde! Njekë se për të hadrejë, ma shpejt. Po. Qërë mre, qështë në avan gëllë? Qështë të balilot, shto që kërësej nën që dha me kry e në ka e regjë. Për të hadrejë që për të bishë punë, se peshene qështë në dha, po përham qështë në dha. Me kry dhe? Ure më të tjesë për të hadrejë që. Hajtë tjemë! Ja një gëllë duhet! Majmuna. Hajde Rinar, pasa, te sodë, qashtu, hajde, hop! Bravo, sësu! Bravo, bolit, bravo, që? Rukë me që valetori! A e me valur që shë dhash gullën? Bravo, bolit, hecë, hecë! E, s'po e që hola valur, s'po po ullëna, po pushoj pak se jëmë ljodhë. E me valur, hecë, se po të adrejqë dhe minutën e 70 i na morë vesh me ljujt, hecë dhe pjesën e dy dëmë në fitu, hajde! Ua, sësu! Ne e baldët me dollë tash! Hajde! Hajde, djem, djem, ma shpejt. E se s'kejnë vakt, në përkire. Tak e valësh. Hajde, bravo. Refer, qërë përse va në hëm paka, pëtin, kam një fuj lejtorve, kërkasi kam, edhe ti në zëjë, pak që është dojë. Shtu jo pak lejojnë, pjesën e dytë. Benak, gëmë. Sonë të qitë me qënë në bëks. Hëpe. Ja, në herë e këmë bo bërlak, nuk më i me hëp latë. Vaj, gjonë, nuk i morej për mu, për sekretorin. Hëpe me eqin sante të dëmtojnë sekretorin se 300.000 euro i kishtin bast. E qësh me hëp? Qësh do që binak, hëpe me nënsi se të më sfitët, dërze e lirën, ban... Kry ma qëtë pun, për dest, a bu? Në me valla, hajde. Hëtë se të s'kim vartë. Hëtë drenëm se për të hadrejshim, më së mërës i gru e kjeqë atë. Që për i lotë, edhe? Hajde, zote binak, hajde se nuk kemi shumë ku. Dëgjëm, nuk ka rënsi se kur e fitojnë meqin, vetëm duhet me fitu. Okej? Okay? Hajde, t'lutëm, më bëj me shumë para. Pa, t'kyrje, hajde binak, kalëzë vetën. Qka të me thonë tash, kja, me kalëzë vetën që ashtë të qysh dhe unë, a? Për dhe me fitu, që ashtë që shumë mërën vërë, binak, hajde. Pa na u mërën vërë. Bina, binak, binak.
çashta veç vazhdon se miri. Super je. Nuk je vetvetja zotë Binoku. Unë di që ti ke potencial më shumë. Ti lutem jepi pak më shumë zotë Binoku. Se më çakishë pa ballmina tu ka skadioli. Bravo Binak, bravo, bravo. Më të stash këtë më të. Që tash pa dan me ta kry, ha? Pa, më të kry. Am nëmrohet që ke si humbja ashkruhet dikon? Qysh ashkruhet? Pa aty të statistikat e boxit, ashkruhet ke si humbja. Pa që faq ka une bre, Binak? Kjo ti nza shtetit të edhe ketë të unë dina, s'ka kush me ta registru. Pa kap kryu së tash, hape me iqen. S'pa di qysh me hup, atë kam venen kështu vesh murzue. Jo, bre Binak, s'fart kam venu unë nga më. Kur ta e pa e një gësht ty, ti që të rrëzhësh për të ga, ku që me bo, vjen drenushe, gjej dhe e dhejti, musë që paradhejt. Paradhejt dhe s'moj mu qua, so sa hoti që tash? Bina, vjen se pa të hadrejshë pa të qesë nga u ka hotone, meren si hëp ma ljuje. Hajte, bravo. Kote që për nështë të hangë drejshim 5 Tka sës 6 Tka koll 7 Tka myt 8 Tka hangë drejshim 9 Hajde për nështë mo 10 E hangëre E kry Lotë pandirit shumë për meqin, në regullë dhe me tash, tash po mbetet vetëm borgjën në makësi. Pandirit, Binak. Qëka e këtu? Këtu e më paret që mi dha kundështari, 300.000 euro. Ma ti dha kundështari, po këtu ka hup? E, Lotë, po ne këm kërdis për me hup meqin, Binaku. Se e këm ditë, Lotë, që ti kimi thonë Binakot që për me hup luen vetëm me më dëmtu mu. Një lot, po unë jëmë pak ma i meqëm së ti, sho pak ma larkë, ditë një mirë. Kërë qështë kësha vëra, a? Qëpër të hëndër ishë një e në keqë? Asë nuk fetum, asë nuk mëjtëm me dëmtu këtë njëri në keqë. Kokë rënë njëri të keqëm. A shkruhet që kësi humbja? Rime, bëna, alaj, lesëm lehu dhe me këtë farë pyjtje, pa e të shkullan të lujnë atash futbol. Vesh ti në rajpë t'i vesh i pantollat. Ko ka bo të ermëre? Ko ka banu në shumë? O, re, ferë! Me na folë, lahile, se u vanën në pak për qashtu e ke puna, vëdin, u vanën në pak me leto me dhe taktika sene. Hajde! Hajde, djemë! Shpesh, djemë! Ko e në më farftur këtë, ja?
Hajde, pas, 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 te sësuja, te sësuja! Uajt se dhe pak në rrëvjet kish. Qashtu, pasit, te sësuja, te sësuja! Hajde, hop! Bravo, sësu! Bravo, sësu! Bravo, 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 bravo! Bravo, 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 7 minuta o bërën, po shkojnë pak hipa për shetë. Ja, yeah, bale, hajte edhe pak luj, hajte mëse këshir me o, me mizën këtë shetë. Ja, bale, shtë 3 golla i dhash, hetë rekt, ne t'lujnë edhe këta pak, le t'i japin kome, që apëtëm veqone me ta majt lujnë t'yja. Hane, hane, bole, hajte. Hajte, pja marë jakë në këti. Disho, disho. Hajte, hajte, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, se janë e se lujnë, se ma shpejt me ne. Hjetë, se se Hajde, hajde, hajde. Kjukë, në më të falit, oj. Bëllit lot, e për në ardhë? O mardhina, o latrinësh. Për në heqë, nga bëllit lot, trupi njërit lirën në nëzëtësi, a e din? Po? Kështu bëllit lot, sa ma ofë një tjetër që rina, është ma hëtë jena. E që pëtë me thonë me këto, ndrinësh? A vëkëm. Qa me bo mërë e këtina? Me te. A kishtë beretën e veti? Kam një vaksë. Ikë mëse për të adreshe e gjon? Vish pas ka orë pak, një falmenimi. Gjon e një herë. Hajde një njërë! Hajde, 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 luj, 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 nisë të tëpën qëtu, nisë, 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 hajde rinë, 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 Balesh, më falë që po të shqetësej, ku i kanë nëzemjet për milëshu që to karika? Që bolit për fune e koqët, të vish preke? Hajde, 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 rinët! Jo, Balesh, nuk paska kërkon i këshyra. Pa që ishme balë për pretë me posë nëzemje atë për të ajgore të bua? Ja, Balesh, unë jë mësun kushtet mira aty në Prishtin, krejt nëzemje, me nëzemje në karikat. Së muja në kështoj për balej. Që për të për balë? Po du me shku në zhveshtore, me mund zhej pak. A ne hajt me pal, shka mës ma bat mollë, hajt shka në zhveshtore, hajt. Hajt. Ta unë të të rejtë shiko. Hajt, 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 delot, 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 hin, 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 me kry, me kry, me kry. Qare, qare që shë as pasimi nojt, as pasimi shkurt, as këtë gjahesh bërë i nërë këfar pasimi, valoj, ma mire, bëj, peqit ujt. Pëllë e la ile. Kjo, kë. Qërë këtë, o, pështë të më bërë atje, se për të adërishë, për të apë në e gëtë pësë nërë, pësë lërë ti. O, kërë, e, mirë. Kërë dizin e nëzënë, bravo, djemë, bravo, shkërë nëzënë, pa, shërë nëzënë, bravo, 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 bravo. Takëm. E respekt, e respekt, e respekt. Hup ta, shnesh. Shmo shkërë e pja që të referit të i serbin, na priti për liu. Qësht, dhe të pina i kofë. Hadë pina. U kolla. Qëshma u kolla në minës pasaj du mërë dhe në? Kolla se jam hëtë. Qa i? Jam i vakta. Pa të hëtë rejë që gjëmën. Uaj, në unë këna po pore. Shë që bili kërë dizin e në zënëm. Se kërë tonë me të marak me dam të unë bëks pas mërëtë. Qërë që e beqës që tonë të tikit, ka të zë që këna në zonë. Leot? Së e ke kërdis, ha? Pa dhe? Pa, pas ke kërdis, ka bëmë marë një lojë kinë, pas ke kërdis, ka ka e se lau ta këtë? Që e ka përvej gjonë? Që të lojë që e letëm që ta është me të sërën e këm kërdis? Pa, shë zëtë nuk është FC lau ta që kjo. FC Lichuau ka ka në kinë. Që në minë që pa të hadëri që? Po, lojë, pa, pa të lojë që ke nuk është, ka di lojë së të në që këqyre? Poj, në. Se? Oj, në unë zemë, oh, në unë zemë, bra. O, këtë më shumë 50.000 eurë. O, të rëbej që ndikë është bandi që jabre. Se me pas të bome. Hec, pa në adën sa të dishka. Zote, hajre bo. Oj, njëm. Përshëndetje, Lot. Unë dola për punën e borgjit, thashtë klasën të këshimë që shpjabë. Se këta. I ka u 50.000 euro në basture se ka shtjef se lotën ka bim. Për një këtë kemi se kështi. E di, di të rinusha, kom këtë informatë. Pra, heç me MBPS, heç me mas ma gjenda dhe tjela hile në këtë momente. A di qysh lotë? Sot kom fitu mjaftushëm.
po bona bujar me ty edhe po ta fali borxin. Po me një kusht, që me më kthy si sekretari klubit që shumë kanë. Kom vendos mi u fokusu futbolit, po ashtu me këtat partis nuk po më rrinë diçka në vi edhe nuk, besoj që nuk shkojma, du mi u kthy veç FC Latës. Kështu që kjo është kërkesa jam, Latë ndash me ta fali borxin. Për ndryshe, edhe një informat për ta tha. Luen e këm kurdis, këtë luen që e lujtë e sa të mitësua dhe e këm kurdis. Fitova pak edhe pesaj. A je dakor plot? Pa e marë si po atërë. Mirë atërë, si shaj falenderimit, bashkëpunimit, tashëm, unë javë këmbru ka një pizë, diamant pizës. Orë në drenësh, jep edhe pak lotës. Këtë është pëndarë. Alo, apo dëgjohemi? Personi që kërkoni vetë sa i hupi 50.000 euro në kurdisje gabimisht. Nuk është në dispozicion për momentin. Që e mene i burri që gjura qikë, përpjetë dhe një tani që bimë që ti i kërkështë. Që të pota që e fedhënja. Tani, i ka go, gjyshit lam. Që të me vendës me më, së më e qatë. Mirë, ka shpute që të... E ta prejnë një këndë, krejtë për ty. Mufte, krejt! Ih!